Ky emision mundësohet nga Hotel Golden Palace, butik Anoe dhe moda greke, Salon Beautiful Lily, StarTrend sot është në një ambient shumë të bukur. Mund të them që jemi në skuadrën tonë të zemrës. Jemi në fushën, ku luan ekipi jon Vllaznia. Do të jemi me një nga futbollistët më të talentuar shqiptar, por shkodran. Si fillim do të jemi me futbollistin Esin Hakaj. Do t'i bëjmë disa pyetje, jo vetëm nga ana profesionale, por edhe nga ana personale, kështu që. Jemi këtu me Esin Hakaj. Përshëndetje dhe mirë se erdhe në StarTrend. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Esin, çfarë është futbolli për ty? Normalisht futbolli është, si më thonë, si jetë. Ne jena, jam rriqë i vogël me këtë pjesë dhe jena mësu. Në më thonë, e kena shumë stimu largu nga këtë pjesë. Sa vjeç ishe që fillove karrierën në futbol? Qenë mua, më thëmë, pa mbush 6 vjeç. Po kush ishte ai që të përkrahu, ai që të dha të okejnë që në fillim, që ti bën për këtë sport? Normalisht baba, ka kanë mbështetje, që nga të moshët dhe në këtë momente. Nëse nuk do t'ishte e si një futbolist, qëfar do ishe? Nuk e di, mund të thëmë që mund t'je vazhdoj e shkollën nëse diçka më tjetër, por më gjithmonë është vendosë dhe gjën nga futboli. Mund të them se në fillim ke ato pikpyetjet tuaja, a do bëhem, a s'do bëhem, vështirësi që mund të kem në këtë fush, mund të them, cilat ishin ato pikpyetjet tuaja? Në një që ka pas shumë vështirësi, sepse nga kalimi nështë një e moshave të ke ekipi parë, është shumë vështirë, sepse do rrish nështë mund të shkojnë dhe dy ditë pa gjumë, se a do kalojnë ekipa, a do më pëlqen, a do luaj, a do vazhdoj karrierën dhe këto janë vështirësitë shumë që ka sporti. Po pjesa e sponsorizimit, mund të them, a ishte një nga ato vështirësitë tua sepse ky sport do sponsorizim. Normalisht, por më shumë sponsorizimi është domethënë tek pjesa që merren presidentët për ekipet, lojtarët domethënë kanë thjesht domethënë që vazhdojnë me futbollin ose diçka më shumë. Si ishte ai momenti që ti hyre pjesë një ekipi? Më le ishte që një gëzim i madh. Unë isha një gëzim shumë të madh, por baba ishte një gëzim edhe më shumë. Ishte një, sidomos qytetin e Shkodrës që e din shumë që është një traditë shumë e madhe, ishte domethënë një gëzim shumë i madh. Si vazhdoi më pas karriera jote? Hyre në ekip, më trego pak më tepër. Ishte dhe më thonë kur kalon në kipar, normalisht kishte pak vështirësi, sepse dhe besimit të moshët e reja nuk është shumë si sa për me lujtë me vazhdu në formacionës të diqa aty. Dhe masane ka kanë që ishte në moshën pa mbush 20 e në largim që blerja partizanit që blenën të Vllaznia. Një vitë që mund të them që ishte për mu harru për mu, sepse ndodhe një dëmtim dhe kaloj një vit shumë i gjatë. Pasa ne ishte shkohë 2 vite në Durrës, 2 vite shumë buka. U këthim për sërit e partizanit 2 vjetë, dhe të shë ju këtheva dhe hënë qytetin tëmë me shumë dashni. Momentin që ti shkove në një ekip tjetër, mund të them në një qytet tjetër, cilat ishin vështirësit? A ka dalime mes lojtarve të një qyteti në ato që janë të ardhur? Vështirësia ma shumë mund t'ishte sepse nuk e ke nështë atë qëshnin që e mësu me pas. Kurse pjesë të tjera normalisht mund t'jende
që ka kanë më përpara diferenca e moshave që nuk mundesh me një nuk mundesh me nejt me to, me një mosh vjetër, por detyrosh gjithmonë djem të ri ose kjo ishte domethënë, por më gjithmonë ishte vështirësia sepse nuk kishe njohje dhe nuk kishe me ke më përshtat për momentin. Po golin e parë mban mendesin? Golin e parë Goli I parë ka kënë kundër Vllaznisë. Okej, tani dua të di gjithë historinë. Goli I parë ka qenë ku ishën në Durrës, fituam 2-0 kundër Vllaznisë. Me thënë drejtën, edhe dosha më gëzu, por edhe nuk vite diçka, nuk isha një gëzim të madh sepse po ishën osha Vllaznisë. Por kështu e ka sporti, domethënë largimet e këto nuk janë të mira. Por un jam mënu, do më thonë, më dhanë më të mirë atje ku kam kanë. Kush ishte aji që të dha komentin më negativ pasi bërë golin? Normalisht, dhe kanë qenë shumë tifozë Shkodrës, sepse nuk u prit. Kështu është futbolli, por disa e mendojnë se kur lun kundër qytetit nuk duhesh me lujtë, kështu, por kjo futbolli duhesh me të regu shumë profesionist edhe I detyrum me bë punën tanë. Po momentin që hyre prapë, të ekipi Vllaznisë, momentin që t'u propozua, si isha e emocioni pasi more pjesën e përpëzimit? Të ndrejtën e prita shumë, kam pas disa oferta, kam pas shumë mirë, më thanë, por kërë u bate fjallë më këthy, thosha edhe herë ta një edhe herë atë emocion, dhe më në thëmë falim nërës që arrit me akordin me presidentin Gjafir dhe u kërë I ktheva. Po, me lojtarët, të lëm pak pjesën e emocioneve me lojtarët, si është pjesa e ekipit? Normalisht në gurishtën, si më thonë, jenë arrit me krujen, po ashtu, se në krujen e kam pasë që në moshën 13 vjeç me përsër, pasë të me përsër Ardian Arën, gurishtën në kanë që në moshën 15 vjeç në ekipet e moshëve të Vllaznisë, Normalisht jam prejtë shumë mirë, si në shpitame, si kur pun presin të familjes, është jam prejtë dhe unë. Si është momenti kur ju arrini ose merrni një fitore, dhe si është ai momenti gëzimit të ekipit pasi largohet nga fusha ku jemi ne tani? Normalisht e para... Keni ndonjë tradit, mund të them? Mund të them për finalen e kupës. Një gëzim, shkuar të festu të në lomë, të këcy, muzikë, dhe më thonë harmoni, dhe aja është dhe më thonë që ishte diqa shumë e bukur. Po, kja është futbolit, vetëm ma shumë si më thonë muzikë, këcim, kja është që mund kalohë. Kam vënë rej që unë nuk marrë vesh shumë nga futbolit, por që kam vënë rej që ju keni disa rolet të caktuara në lojë. Ti, zakonisht, luan brojtë, ja? Si funksionon kjo pjesa e rolit? Unë jam mbrojtës krahu, mbrojtës I majtë. Gjdo kush ka pozicionin e vetë, gjdo kush dhe më thonë, ashtë I detyru me bëtë detyru që jep trajneri, gjdo levizi. Normalisht sepse në lojë ka nëshime gjdo gjë, por shumë të atë janë atët që të cakton trajneri, se që duhet me basi, si duhet me levizi. Ta janë dhe më thonë, Ka pas ndo një ras për shambull ku keni dal pak nga skenari mund të quaj? Normalisht, kur është për shambull në është ekipi dhe në humje, vinë ato minutet e funit, ekipi mund të thëmë që mund të hapët, sepse dojnë me shënu me barazu, dojnë me nërshu që mos me humë neshen dhe mund kënë shumë gabime, por që ato gabime në neshe tje regulohen. Cili është për shambull një histori, që mund të ndash me ne, një histori e bukur, një histori qesharake, që ndodhë në grupin tuaj, në ekipin e Vllaznisë. Histori, krymi ishte e që vazhdo të nga smutë të tanë lojtarë, vitën në 9 mjesit, të tanë në është asë ishin zhu ala për gjumit, e dhe me thonë ishte personi ma pozitiv. Piloti I merte me ratu I nga smun nga një fjall nga I fjall gjithë se cilin dhe dhe më thonë ta në rishin që ke pëse që në pikë mjesit pak të në krymë shtërvitjen. Kur zgjoheni ju që të realizoni shtërvitjen tuaj? Në barë, normalisht, barë dhe më thonë të momente që jena zgjone që në 7 gjysë mjesit që 9 të kena shtërvitjen, do të ushqehena mirë dhe të vazhdojmë dhe më thonë shtërvitjen. Qëfar ha një lojtari Vllaznisë?
për ta mbajtur trupin sa më në formë, që të jeni sa më të fortë në lojë? Vaj, për mjes mund t'jenë shumë gjana, mund t'jenë konfleks me qumës, ose konflekset me kosë. Sa më shumë proteina, pra? Mund t'jenë, si me thanë, bukë gjallë për eqelë, gota qumështit, këta të manë. Kë mund të cilësosh ti se një pikë të dobët të vllaznisë? Mund të cilësoj që kanë ta një pika fort. Pika fort janë gjithë lojtarët? Normalisht. Po momentin që mund të jetë një humbje, për shembull, jo për fajin tuaj, po thjesht është dita gabuar. Normalisht ndodhin, sepse kështu ka futbolli, po të fitosh gjithmonë nuk është i bukur. Por edhe humja ka ato gabimet e veta, dhe ato gabime është trajneri që i thet ku janë gabim lojtare ky, dhe domethënë mundon me rregullu sa më mirë në neshe të tjera. Për ty, Esin, kush është ai që të jep një mbështetje, mund të them, ose të jep kurajë para një ndeshje? Para një ndeshje, mund të them, familja normalisht, por që është domethënë një shok që më ngacmon gjithmonë, nuk jeton në Shqipëri. Quhet Meridian, ai është domethënë që pa fillu në isha më shkruen, pos lujtë mirë, nuk i kena punë të mirë bashkë, kur. Pra ti, gjatë gjithë kohës kësho, i kërcënuar. ashtu mund të them. Mendon se është më mirë të luash brënda apo jashtë Shqipërisë? Për një futbolist domethënë që me shiku të arme, normalisht me lujtë jashtë, sepse ato nështë edhe budgeti të monetar është shumë se sa në Shqipëni. Por, këtë më nga është më mija. Momentin kur ti realizon, dhe më thënë, delin në fush, është momenti ndeshjes tuaj. Dhe gjoni gjithë tifozët që ngrije në këmbë, që këndoj këngën e vllaznisë, që brohorasin për ju. Ato emocionet, ju përqohen? Normalisht shumë, si do mos e ka pa dhe tash kjo finalja e kupës. Po, ishte dhe me thanë pjesën e finales. Shumë emocione, sepse ishte për ne që me arritë në është një objektiv ma shumë e Europën. Normalisht që edhe fitimi i kupës ishte diqa mjë se bjen një trofe në Shkodër, ishte si më të thojmë mbrojtje trofeut për nga vaznia, sepse dhe një vitin që kalej fitunë në kupën, është diqa shumë e bukur, kur më shiku me ata tifoza që ishin mush në stadium gjithë dhe më thanë met me i herë, sepse në është ta për momentin së menu që ishte mush një orë për parë ndeshjes. Dhe vazhdum, do më dhanë, në lanë një kurajë shumë ma shumë që me lujtë ma forte me lanë ma shumë. Po atë momentet për shumë ku ju jeni në lojë dhe është gati për gol, ose është gati për gol nga ana e kundërshtarit, dhe qohen gjithë tifozët këshu dhe brohorasin. A ju japin stres, a ju japin emocion, si ndjeni ato momente? Po thamë më mirë këtë gol ka ona jonë, nuk në intereson në gëndeshta, dhe normalisht, a është e kur menon që po shënën dhe qonë gjithë në kam, tu bërti dhe o, kur shënën, në më thonë qonë gjithë stadiumi në kam, dhe është një gëzim shumë i ma. Të ndalim i pak të fitorja, që ti ishe personi që nasole ne fitoren këtu në Shkodër. Një nga ato. Një nga ato. Po. Gjithë lojtarë. Dhe u mënum normalisht ishte një neshi shumë e vështirë për ne. Kishim shumë presion, më thonë, si nga ana e tifoza, sepse normalisht ata doshin trofe. Është me do mas. Shkoda është, si më thonë, djepi i futbolit. Dhe kanë shumë vite që presin nështë edhe kampionatin për me fitu. Nështë kjo këtë vitë nuk bëm më aq mirë, dhe ai trofe në është a kupa në është a ishte diqa, si më thanë, një stimul që u mënume me bë sa më mirë për ta. Çfarë do të na thuash për vllaznit ultras, për ato tifozët e çmendur që ju shoqërojnë në çdo ndeshje, jo vetëm në Shkodër, po në çdo qytet? Me thanë, dhe jetën në Skandland, dhe më thanë, qytet po ardhë, e do të mi falenëru shumë pa fund, në është ashi, borë, në gjdo gjo që mund të kënë kënë, ata kënë kënë ofër nesh, si në ditë qire, si në ditë mija, ata kënë kënë gjithmonë me ne. Edhe duhet me sinqerisht, duhet me falenëru, në është e kënë shgënjë, por shpesim që këtë vitë që vjenë mundona me bërë shumë më mirë se sa vjenë.
Çfarë do të presim nga ty, Esin? Cilat janë planet e tua përveç pjesës së vllaznisë? Normalisht për momentin jam te vllaznia, nuk e di, domethënë ajo është çose mund të ketë oferta, bin dakord president, domethënë për çmimin, për xhanat. Nuk është më jashtë Shqipnisë, për Shqipnisë, edhe më thonë nuk mund të lëvizi. Po është këtu, dhe do të qëndroj këtu e si. Normalisht. Të dashur miq, ne nuk mbarua me kaq, ne do vazhdojmë, do t'jenë rubrika 25 pyetje me Esin Hakaj, kështu që... Jemi gati me 25 pyetje me Esin Hakaj. Esin, kafe apo çaj? Çaj. Këpucë të reja apo rroba të reja? Këpucë të reja. Numrat e preferuar në celularin tënd? Ato tek favorites? S'kam dhe më thonë në një. Esini mund të ketë, po zdo t'i tragoj. Okej, vazhdojmë. Një natë me shoqërinë apo një darkë romantike me shoqen? Dhe me shoqni. Po, në thashe le darkë romantike me shoqen. Okej. Ushimi preferuar? Mund të me... gjellnat. Gjellnat e mamit, cilat janë për shembull ajo e preferuara a mamas të ndë? Ashtë gjellë mishit, dhe më thonë që e banë gjithmonë, edhe pësë dhe më thonë i detyru me hongër, që se sështu e ka të bame në shpi, ajo është dhe më thonë ma preferuame, për edhe që më pëlqenë më shumë. Nëse do të ikje në një ishull, nëse do të kishe mundësin të shkoje në një ishull, këdo merje me vetesin? Me veti, mund të them që dashurin. Rutina jote e mëngjesit? Normalisht zgjimi herët, stërvitja, kjo është. Mesazhi më flirtues që ke marrë në gjithë këto kohë, në gjithë këtë periudhë? Nuk e di se ka pas shumë, por... Njëra nga të, që të mejtë gjithë kohës në mëndja, ose ajo që është më pikantja. Pikantja. Si mund të njife në bashkë? Si mund të njemi me Esinin? Varë të personis, si si është. Një titull këngë që të personalizonë? Se di, së mund të nuk e kam fort, do më thonë, idejnë. Unë them se është kënga vllaznisë. E lëm kjo? Kjo është më mira. Nofka që të thrasë në skuadër, ke ndonjë? Qeras. Po pse që? Nese. Me cilën nga futbolistët e huaj do doje të luaje? Normalisht që janë më të mirët që kanë emra shumë mëlej, është dhe më thonë një dëshirë shumë e malë, Ronaldo, Messi, këta janë, për që zbahet, dhe më thonë. Si djetë korë? Së më të si djetë, por më shumë mund të jeshtë shumë e vështirë. Me cilën nga fytyrat publike, do doje të kishe një darkë romantike? Nga strada shqiptare, si në cila, është ajo vajza që do të kishe dëshirë thjeshtë ta njihje, nuk ka rëndësi darkë romantike? E kam thonë duket ma përpara Luana. Po, shumë e mirë. Përshkruaj veten me tre fjalë. Me tre fjalë? Me tre... si më të them... ma i mirë. Tre cilësi, Esin. Tre cilësi. Qëfar cilësi? Nuk di. Okej, Esini është shumë... djali mirë, djali për shpi. I urtë, punëtor. është qesharak, mund të them, është shumë... Po, me rastet, rralla. Cili nga lojtarët e vllaznisë ka më shumë sukses me vajzat? Mund të them, mund të jetë
Paloka, djali I ri. Ai ka pas mund të ketë, domethënë prap shumë, por ai më duket që ka. Ku do I kalosh pushimet, Esin? Pushimet do me shoqni me në jug do të jenë më shumë. Dhurata më e bukur që ke marrë deri më tani, cila mund ta veçosh? Ka kanë dhurata nga vllai im, domethënë që ditën e ditëlindjes ka ardhur, domethënë lan punë nuk jeton në Shqipëri, jeton jashtë, ardhur ditën e ditëlindjes dhe ajo mund të them që ishte dhurata më e bukur për mua. Po ajo që ke dhënë, cila është? Nuk kam qef me thonë, ka pas shumë që e ndonë, për nuk e pëlqej me thonë. Cili nga lojtarët është larguar fshehur azi kur ju mblidheni për grumbullim? Mund të them kombëtare ka pas shumë, kur kena e kanë me mosha, gjithmonë kur vishim Shqipëni u larguheshin gjysa ma shumë për me shku në përmramje, emra s'po dhe apë nuk ka rëndësi. Nëse futbolit do të emëroj me një emër, I kuj do ishte? Me një emër, se di se si mund të di që mund të thëmë. Nëse dikush do afroj të merte zemrën tënde, tre cilësi që duhet të ketë ai person? Në rrallë parë duhet me pas shumë respekt për familjen, në rrallë duhet normalisht tjetë ketë një punë saj ose diqa që në, tjetë njësoj si burri dhe e treta nuk I kam fort qef rrjetet sociale. Pak e rezervuar, me pak fjalë. Cilën pjesë e trupit e konsideron joshës të vetja? Më thëmë muskët e barkut. Po punon fort. Sa është shuma më e lartë që I paguar deri më sot në futboll? Mund të më shumë se 4.000 euro në muaj. Një lojtar që nuk mund të durosh, por që ke luajtur? Që kam luajt, nuk ka pas dhe më thonë që në një tip që mund tjetë që, por që ka kanë kundështar që në fushë shumë grenda vetë, ka qenë I dursit që ishte Aleksi. Por jashtë fushë shumë djali mirë, shumë ndryshe nga fusha. Esin, çfarë të mungon nga jeta? Asi gjë, dhe jetesh gjdo gjë e në regull, dhe shumë I lumëtën. Edhe unë jam shumë I lumëtër që të kisha pjesë të sartë rendë, faleminderit shumë për kohën të ndë, edhe pse e di që e shumë I zënë këtë periudhë. Faleminderit shumë. Faleminderit për te të për fesën. Ky emision mundësohet nga Hotel Golden Palace, butik anoe dhe moda greke, Salon Beautiful Lily,